Përshëndetje nxënës të dashur. Uroj të jeni mirë. Unë jam mësuesja Ina. Sot, në lëndën njeriu dhe natyra, do të mësoni njësinë mësimore, puna me makina të thjeshta. Këtë njësinë mësimore e gjeni në librin njeriu dhe natyra për klasën e 3 në faqen 57. Për mes kësaj njësie mësimore, dëshirojmë që secili nga ju të vë në duke disa makina të thjeshta dhe shpjegon punën që kryejnë ato. Fillimisht, do të flasim pakës për punën. I besoj që ju e dini, në shkencë, të kryesh punë do të thotë të lëvizësh diçka, ndonjë trup apo ndonjë objekt. Për të lëvizur diçka, ju përdor një forcë. Sa më shumë forcë që keni përdorur për të lëvizur ndonjë trup apo ndonjë objekt, aq më shumë punë keni bërë. Mirë po, ekzistojnë disa makinat e thjeshta të cilat ne i bëjmë punët më të lehta. Në jetën e përditshme, përdoren makinat e thjeshta sepse një makinë e thjeshtë mund ta bëj punën më të lehtë. Në vijim, po shihni disa makinat e thjeshta. Tani do të tregoj cilat janë makinat e thjeshta. Makinat e thjeshta janë rrafshi i pjerët, pyka, vida, lozi, si dhe rota dhe bushti. Fillimisht do të flasim pakës për rrafshin e pjerët. Makina e thjeshtë e cilën po e shihni në këtë figurë është rrafshi i pjerët. Rrafshi i pjerët shërben për të ngritur ose zbritur objekte të rënda. Në figurë po e shihni njeriu i cili me ndihmën e rrafshit të pjerët është duke ngritur pesha. Po besoj që sa po e keni parë këtë figurë, ju ka vajtur mendja tek parku i lodrave, sepse fëmijët e përdorin rrafshin e pjerët për rrëshqitje. Makina tjera të thjeshta janë edhe pyka dhe vita. Në figurë po shihni një pykë. Në këtë rast, pyka është në ngjyrë të gjelbërt. Një pyk është një makinë thjesht në formë trekëndëshe. Një pyk ju ndihmon për të ndarë qërat, si shambulli në figurë. Përveç pykës, makinë thjesht është edhe vida. Vida shërben për të mbajtur qërat së bashku, si në këtë rast pjesa e cila është e vendosur tek druri. Lozi. Lozi është makinë e thjeshtë. Me ndihmën e tij me lehtë mund të kryejmë shumë punë. Për shembull, ngritjen e peshave të rënda. Gjatë përdorimit të lozit për të na ndihmuar në punën tona, nuk duhet të harojmë, lozi duhet të ketë pikën mbështetëse. Rrota dhe bushti. Rrota dhe bushti është një makinë tjetër e thjeshtë. Rrota dhe bushti përbëjnë makinën që përdoret për të ndihmuar ngritjen e objekteve apo trupave me lehtë. Ndërsa tani, unë do të tregoj detyrat të cilat i keni ju për në shtëpi. Nxënës të dashur, fillimisht lexoni njësinë mësimore të cilën e gjeni në librin Njeriu dhe Natyra për klasën e 3, faqe 57. Pasi ta keni lexuar atë, punoni detyrën e cila thot: plotëso fjalët që mungojnë. Kjo detyrë është dhënë në faqen 58. Pasi ta keni përfunduar këtë detyrë, ju lutem, plotësoni të gjitha detyrat të cilat janë të dhënë në librin Njeriu dhe Natyra për klasën e 3, fletore pune, në faqen 26. Zënës të dashur, ju uroj punë të mbarë në realizimin e detyrave tuaja. Deri në orën e ardhshme, miru pafshim.